Strukturat spitalore në New York të Covidit janë në nivellet e tyre më të larta të mbi ngarkesës në gati një vit, vetëm pasi një variant i ri Covid, i njohur si Kraken, arriti të dominoj në verilindjet e Shteteve të Bashkuara. Sipas Departamentit të Shëndetësisë së Shtetit të New Yorkut, shtrimet aktuale në spital për Covid janë afër 4000, niveli më i lartë që nga shkurti. Rritja shqetëson ekspertët, duke pasur parasysh se varianti i ri u shpall kohët e fundit si më i transmetueshmi deri më tani nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Varianti Kraken pritet të përhapet në Perëndim me volum në rritje në ditët në vijim për para se të bëhet përfundimisht lloj dominues i Covidit në vend. Ditët e fundit, Qendra Europiane për Parandalimin e Kontrolleve të Sëmundjeve tha në një deklarat se ekziston mundësia që ky variant të ndikojë në rritjen e numrit të rasteve me Covid-19 edhe në Europë. Të dhënat e deritanishme nga Shtetet e Bashkuara sugjerojnë se Kraken nuk është më vdekjeprurës se nën variantet e tjera të Omicron. Megjithatë, ekspertët kanë frikë se nëse ai përhapet me shpejtësi, numri madh i infeksioneve do të rrisë numrin e njerëzve me simptoma të rënda, të ngjashme me ato të nën varianteve të tjera të Omikronit.